sensation. We've got on this side, and then those who put the reaper off in a meter with the center fancy queen will go on the brass and in the face law. It need to need that it has followed for jazz, they have and those who see for here in a calume, the mine a key beachy. Duke is situated the name for me to near it in the Kozjate for 11 vites, dhe tjetërit në Kozjate prej 9 vitesh. Me këtë vendim të gjykatës, faktikisht i cili është gjykimi përsëritur, për shkak se gjykata apelit e ka kryer në rigjykim dhe rivendosje, vendos vërtetohet se rasti është kryer në rigjykim për shkaqe teknike, krejtësisht formale dhe jo që ka ndryshuar ndonjë gjë gjendja faktike. Gjykata pashtu i duhet ta dinë se ka shpallur fajtor për vrasje të rand dhe jo sipas pretendimeve të tyre që kanë se diçka ka qenë incident momental, gjë që është vërtetuar edhe me video incizim. Gjykata në prizmën tip ka vendosë drejt sa i përket një të mitur i cili është shpallur për gjeç dhe i është shqiptuar denimin kozgjate prej 9 vitesh. Besoj se si përfaqësues juridik i palës së dëmtuar do të paraqesim ankesë, këtë mund ta bëj edhe prokuroria e shtetit.